Askush më mirë se Shqipëria nuk mund të dëshmoj një të vërtet të thjesht se qenia musliman dhe anti-hebrej njëkohësisht nuk vjen nga besimi në Zot, por nga tradhtia më e neveritshme ndaj Zotit dhe nuk ka nder më të madh as përgjegjësi më të rëndë se sa ta dëshmosh këtë të vërtet këtu në zemër të Izraelit në një moment kur lufta e dhimbshme në Gazë përmes vuajtjes së padurueshme të familjeve të pafajshme si izraelite ashtu edhe palestineze ka hapur një dritare të re mundësie që përpjekjet për ndërtimin e paqes të kenë sukses. Në vitet 1930, një hebre amerikan i dërguar në Europë se pjesë e një misioni bashkimi, Leo Eaton, shkroi në një raport drejtuar Kongresit të Shteteve të Bashkuara se Shqipëria spikaste në Europë, duke e dokumentuar vendin tonë si vetëndosje mundshme për hebrejt që iknin nga Europa qendrore lindore. Ai vuri në dukje se pluralizmi fetar në Shqipëri funksiononte praktikisht, jo simbolikisht. Muslimanët, ortodoksët, katolikët, hebrejt dhe krishterët jetonin brenda një kuadri ku feja nuk përcaktonte besimin mes qytetarëve. Dhe Shqipëria, theksonte ai, mund të konsiderohej si një vend i përshtatshëm për vend strehim hebre e një streh ku nuk ekzistonin bariera ligjore apo shoqërore për jetën hebreje. Pikërisht në ato vite, përpara lufte, ndërsa antisemitizmi po rritej në mbar Europën, Shqipëria shkoi aq larg sa të njihte respektimin e Shabatit si një drejtë njerëzore e komunitetit hebre, duke u bërë një vend i veçantë në anën tonë të botës që lidhi ligjërisht si punëdhënësit publik ashtu dhe ata privat me detyrimin për ta respektuar këtë drejtë. Dhe gjatë Holokaustit, kur i dërguari nazist Hermann Neubache kërkoi listën e hebrejve dhe arin e tyre, përfaqësuesit tanë ju përgjigjën me një fjali që meriton të gdhendet në gur. Arin mund ta merrni, jo hebrejt. Ari ishte i tyre për ta marrë, hebrejt ishin tanët për t'i mbrojtur. Kjo nuk është legjend, kjo është Shqipëria.